dëgjore, procedurale, firmate dhe të diskutojnë hapër problemet që kanë pajtë në biznes, jo individual, jo të komunikojnë në bizneset veç e veç për probleme, por të komunikojnë për njërën. Në aspektin makrofiskal në stabilitet e është në nivel të duhur, teme në fund vitet, dhe të temë që performanca ekonomikë... Dhe, dhe, si që thamë, tani tute dhe tjetë kryesus dhe ne dhe tjemi në mënyrë nësi Ministri Financa bashkë me Doganë dhe atë kënë e shfrytëzu mundësin për të informu bizneset për hapat e tyrave të cilat janë realizu dhe për trendet ekonomike dhe informova bizneset që realisht gjendja makro fiskale e vendit është shumë stabile. Ne gjatë të vitit kemi vrejtë që kemi një ndryshim të strukturës ekonomike, kemi një ngecje në tyrat e doganave cila ka shpjegim, edhe sot ne jemi ma mirë se sa viti kaluar, por ma u të sa plani, dhe shpjegime është se gjatë saj periudhe ne kemi rritje të eksporteve për më shumë se 55 milion euro, që realisht e adreson çështjen edhe të grumbullimit dhe nga aktivitetet e brendshme dhe aktivitetet ekonomik në brendi, ndërsa ATK-ja është 10% ma mirë se sa viti kaluar në grumbullime dhe është 1% ma mirë se sa plani. Pra, kemi një tendencë e cila për shkak dhe mendoj që kjo është lajmi mirë për ekonominë që po zëvendësohen importet me disa aktivitete ekonomike në brendi, por njëkohësisht edhe një pjesë e rënjeve të importeve i adresohet edhe sasisë, edhe çmimeve të cilat janë në tregjet ndërkombëtare. Po harmonizuam që vitin e ardhshëm bashkëresht do të qasim ekonomisë jo formale, edhe si biznese, edhe si qeveri, por edhe si agjencione të një rëndësi të veçantë dhe do të kemi takime mujore, të cilat do t'i adresohet të gjitha ato çështje në mënyrë që sa më të organizuar të qasemi të gjitha shqetësimet që vijnë nga ekonomia, nga investitorët e brendshëm apo nga investitorët potencial, por edhe nga këndështimi i shtetit, përmbushja obligimeve që dalin nga shteti, qoftë përmes doganave, qoftë përmes ATK-s. Çështja e ekonomisë jo formale është sfidë e vazhdueshme, jo vetëm e Kosovës, por edhe vendeve të rajonit. Ne së bashku me biznesin jemi duke përgatitur një plan ndëprimi, i cili do të duhet të shëndrojë pastaj në një strategji e cila duhet të jetë për 3 vite të ardhshme për trajtimin e ekonomisë jo formale. Sigurisht që sfidë për neve është përmirësimi i mjetueshëm i ambientit për biznes, i cili do të mundësonte që bilanci tregtar i Kosovës të shkojë drejt përmirësimit. Ne kemi pa gjatë këtij viti që kemi një përmirësim të bilancit tregtar, por kjo është një fillim dhe sfida do të jetë shumë e madhe për ta zëvendësuar importin me aktivitet ekonomik. Ne e dimi që ka probleme, qoftë tek bizneset, qoftë tek agjencionet dhe ministrit e ndryshme, por kjo këshill do të tenton që këto probleme t'i zvoglon, t'i harmonizon qëndrimet, por njëkohësisht pa e cenuar të drejten as biznesit, as agjencioneve për të mbledhur të hyrat e veta. Informaliteti është njëra nga pikat e arshme që do të tentojmë që së bashku të luftojmë dhe mendoj që ky këshill do të jap rezultate veta dhe ky këshill i ka dhënë rezultate veta ditë më parë ku ne si këshill kemi ndërmjetësuar në disa biznese që kanë pas probleme me doganën dhe ato probleme janë të i kalu dhe tash kanë hynë në sistem formal.